Ju përshëndet si gjithve, mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e drejtanishme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Përmbytjet masive që pushtuan Vlorën dhe dëmet e mëdha shkak kanë kanalet e bllokuara me mbetje dhe ndërtimet faliqshme, si dhe mos funksionimin me kapacitetin e duhur të hidrovoreve. Janë paralajmëruar verifikime, ndërsa vetë banorët e vendosin gishtin dhe përgjegjësinë tek institucionet vendore dhe qendrore. Në Vlorë po punohet për të kthyer në normalitet qytetin, uji është tërhequr, ndërsa prezencë të tij ka vetëm në garazhet e pallateve, ku largimi i ujit mbetet i vështirë. Kryebashkiaku Dredha tha se banorët do të kompensohen, por ende nuk ka një bilanc dëmesh nga përmbytjet që përfshin qytetin bregdetar të premten e 4 tetorit. Një ditë para protestës së opozitës, policia ka njoftuar akset rrugore që mund bllokohen ditën e nesërme. Janë në total 15 akse dhe kryqëzime në thuajse gjithë Tiranën që pritet të kenë kufizime, ndërsa organizatorëve të protestës policia kërkon distancim nga aktet e dhunës. Me mirat punësuar në vend, nga viti ardhshëm do të duhet të dorëzojnë deklaratën individuale të ardhurave personale. Të gjithë qytetarët që gjatë këtij viti po paguan me rrogë mujore më shumë se 100.000 lekë, brenda 31 marsit të vitit të ardhshëm do duhet të dorëzojnë divan. Një 39-vjeçar humbi jetën gati një muaj më parë në spitalin onkologjik, ndërsa nuk u trajtua me ilaçin irinotecan, i cili mungonte. Denoncimi është bërë për mikrofonin e Report TV nga babai i 39-vjeçarit, i cili me slotë është tregon se si u shuaj birit, teksa nuk merrte shërbimin e duhur, ndërsa mungesën e barnave konfirmoi dhe QSOT. Lufta në rripin e Gazës po i afrohet një vjetori të nisjes me një bilanc të përgjakshëm, ndërsa ushtria izraelite ka dyshime serioze se Hamasi mund të lëshoj raketa me rrezet e gjatë veprimi ku drejt shtetit hebre, ndaj ka shtuar forcat në kufi. Falfitores 1-0 kundër Bylisit, Partizani mori të paktën përkohësisht kryesimin e Superligës, 3 pikë koleksionoi dhe Egnatia, ndërsa sot luhet super sfida Elbasan-Vllaznia. Trajneri i Shkodranve në këtë transfer kërkon vetëm fitore.